Shumë prej tyre janë bashkua dhe po bashkohen. Nuk them të gjithë, po. Me Partinë Demokratike, me Partinë Demokratike. Por në qofë se dikush don të krijoj parti tjetër dhe nxjerr kandidat tjetër ose mendon se mendimin e Edi Ramës mund të luaj me flamur dhe me logon, pastaj ajo është një evidente, e qartë, një argati Edi Ramës dhe asgjë më shumë. Zoti Berisha, janë shterur të gjitha, janë shterur të gjitha mendimin e vetë është argat patjetër zoti Berisha. E bashkëpunimit ka është fraksion. Është është po, jo me dhe është argat patjetër shkoll. O me ju o argat se kjo. Jo, argat e dia, po tani. Sa ata nuk janë pak, se po të shikojmë zgjedhjet e 6 marsit, ju vërtet ishit shumicë, po dhe ata ishin sa 15% sa. Jo, si ishin 15%, ishin shumë, a pak dhe pak shumë. Po mirë, po ishin. Janë pak shumë. Tani tumbasësh dhe këta shkoll. Ne pretendojmë që opozita të marr shtresën gri tumbasësh dhe të tut. Themi gjë. Tani që është e qartë se ku është shumica dhe ku janë këto. To vetë ndihmojnë Edi Ramën për piqen të dëmtojnë kandidatë të Partisë Demokratike. U mendoj se kjo nuk e zgjidh problemin. Jo, problemin së më se zgjidh. Qështja është këtu, dhe më thënë, ju çfarë mesazh jeve, se ka njerëz në bazë, jemi mendojnë shumë thjeshtë të punë, edhe si jemi mendojnë, thonë këta, dhe më thënë, nuk e zgjidhin hallin e tyre që kanë mes vetes, do jenë zgjidhje për hallin tonë me Edi Ramën. Pra, njerëzit në bazë, kështu e mendojnë, ose kështu e shikojnë një pjesë. Si mund ta mendojnë? Atëherë, nëse ju nuk jeni të zot të themi, ose nuk keni vullnetin që ta zgjidhni këtë çështje, ju jep një mesazh të keq votuesit tuaj një para punë. Një minutë. Sepse kjo është problemi më i madh, nuk është problemi se kush ka shumicën, kush ka paketën. Tani mos ti bëjmë gjëra sikur s'kan kushtime gjëra. Jo, patjetër që kanë kushtime. Në fund prodhojnë një efekt ama. Për shembull. Dhe efekti është ndarja e votës. Kanë kushtime, mos jemi në botë kushtesh, kushtimesh. Por çfarë u ofrua aty? U ofrua barazi e plot me të gjithë establishmentin e Partisë Demokratike, u ofrua e drejt kandidimit cili do dhe propozimi cili do, u ofrua jo nga unë, por nga statutit gjitha këto, e drejta e fraksionit. Pra, sot, nuk ka një forcë tjetër politike që të ketë fraksionin. Nuk ka një forcë tjetër politike që të zhvillojë primarën në Shqipëri përveç Partisë Demokratike. Dhe primarët janë të njëjta, si për mua, si për atë, si për të për çdo tjetër. A nuk mund të sakrifikoheshin primarët kësaj herë në emër të një lloji bashkimi se jo, në fund produkti do të ishte një mesazh i. Pse nuk shërben? Ta them pse po e bëjmë të primarët? Ta them vërtetë. Duket sikur ka një fanatizëm për primarë, sikur po i shpikim ne nga e para. Jo, ndërkohë që unë mendoj jo, që më e rëndësishme ishte bashkimi opozitës jo, sa të bërit e primarës. Njeriu në veprimtarinë e tij ka ideale, ka misione, ka qëllime. I kam filluar primarët në vitin 2000 me konvent. Me konvent të gjithë antarësisë. Nuk ka problem, primarët janë një gjë e mirë, duhen bërë. Kishin defekte. Ndoshta momenti nuk është i duri. Kur rikthyem dhe rikthem tek primarët, unë dua që në këtë Shqipëri që po zhduket vota, ta mbajmë gjallë.